Kan kaluar disa dit nga arestimi i kreut të ARSH-s Eviz Berberi, njërit prej drejtuesve më të rëndësishëm të investimeve në infrastrukturën rrugore të vendit. Ngjarja e bujshme solli reagime të shumta në jetën publike. Vetëm zëvendës kryeministria dhe njëkohësisht ministria e energjetikës dhe infrastrukturës, zonja Belinda Balluku, nuk ka bërë asnjë koment apo reagim, edhe pse ja akuzuari ishte një ndër personat më të afërt të saj. Eviz Berberi u arrestua me vendim të gjykatës së posaçme për akuzën e pastrimit të parave dhe korrupsionit, pasi tenderat publike ja kishte dhënë kompanisë së tij. Heshtja e ministres së linjës, një herë zëvendës kryeministre e vendit, është më shumë se shmangje, kompromentuese. A nuk do të duhet që ministrja Balluku të reagojë duke u distancuar nga bashkëpunëtori i saj, të cilit tashmë i kanë vënë prangat dhe ka hyrë në procesin e përballjes me drejtësinë? A nuk do të ishte transparencë edhe për qytetarët shqiptar që Belinda Balluku të shprehet publikisht nëse ishte në dieni që Berberi favorizonte kompaninë e tij në tendera? A ka qenë në dieni ministrja dhe zëvendës kryeministria për akuzën dhe hetimet që SPAK po kryen te ndajish kreu të ARSH-s, konkretisht për pastrim të parave në vlerën 1.7 milion euro? Teksa Balluku ka vendosur të mos flas, i mbetet opozitës të këmbgule të kërkojë transparencë për tenderat e zhvilluar në ARSH. Deputetja e Partisë Demokratike, Jorida Tabaku, shprehet se një formë hedhjes dritë mbi tenderat abuzive të Berberit është thirrja në interpelancë e ministres së energjetikës. Të thritet dhe ministria si autoriteti përgjegjës për implementimin dhe për zbatimin e këtyre kontratave. Pra janë disa fusha të cilat kanë nevojë jo vetëm për ti denoncuar ne, po kanë nevojë për një ballafaqim politik dhe publik në parlament që mund të ofrohet nëpërmjet interpelancës. Tabaku shton gjithashtu se është një hap pozitiv që drejtësia po heton. Madje sipas saj, hetimi duhet të vazhdojë edhe më thellë, pasi ajo është e mendimit se këto veprime për të cilat akuzohet Berberi nuk janë vetëm të një personi. Zoti Berberi ka qenë një nga zyrtarët të cilët opozita shpeshherë ka thritur për të kërkuar informacion, ka kërkuar informacione publike, ka kërkuar për rrugë specifike se cilat janë problematikat. Ne kemi parë rrugën e Arbrit dhe në fakt kemi pasur debate edhe me ministren për rrugën e Arbrit, për një rrugë që merr shtesë kontrate mbas shtesë kontrate që dhe sot ndërkohë që flasim ne nuk e dim se sa ka shkuar vlera reale e saj. Besoj që procesi i tenderimit publik nuk ka të përfshirë vetëm një zyrtar. Në këtë rast ka shkuar hetimi që ndoshta është ndodhur, është realizuar dhe hetimi pasuror për këtë zyrtar. Por unë besoj që procesi vendimarjes, si zbatimit, kompanitë lidhura, pak të më sa kemi pasur informacione publike, sigurisht që lën dyshime që kjo nuk është çështje e një zyrtari. Deputetja demokrate do të propozojë që të gjitha tenderat që u përkasin në rrugëve, energjisë të tjerë të hetohen, pasi si pasaj, aty është abuzuar më së shumti me parate shqiptarve. Të mos harrojmë rrugën e Pogradecit, të mos harrojmë rrugën e Korçës, të mos harrojmë rrugën e Elbasanit, rrugë të cilat edhe mbas 10 vitesh vazhdojnë janë akoma në proces zbatimi dhe vetëm shtohen fondet.